Bismillahirrahmanirrahim. Allahu ne falenderojmë për ti ndihim, falje o dhe zem kërkojmë për shëndetjet levdatat të dërgojt të fundit, Muhammedit Alehi Salatu, salam ja dërgojmë, familjes se ti, shokve të ti dhe gjitha tyre që eci në rrugës se ti deri në ditën e fundit të kësaj bote. Të dëruar, vlezër dhe mutra, shikues të emisioni tunë, kemi kaluar ca ditë nga muaj Ramazan i bekuar, e lusë Allahu në lartësuar që të në i pranaj adhurimet të cëllat i bojmë në këtë muaj, të në shtoj dhe shmërin dhe të në bëj të jemi sa më ofër dhe shumë pranti. Sepse sa më ofër me Allahun, sa më shumë që e forcojmë lidin me Allahun e lartësuar, aqë me të sigur do të jemi edhe në këtë bot, edhe në botën tjetër. Aqë me të ndihmuar, aqë me të udhëzuar, aqë me të shpëtuar dhe të jemi. Allah Allahu na bëf për të tjerë. Me që jemi në fillim të Ramazanit dhe zakonisht fillimi i muajit Ramazan shoqërohet me pyetje të shumta ose me problematika të shumta për shkak se ë <coughs> çështjet uh, që lidhen me agjerimin po përsëriten rrallë, domthonjë një herë në, në, në vit po harrohen pastaj po thuaj se çdo fillim Ramazani po pyetemi për çështjet e njëjta dhe nuk nuk është ndonjë problem kë, nuk paraqet diçka uh, të keqe për arsye se gjërat po harrohen. Për shkak se tham një herë në vit përsëritet. E kështu që ne kemi përzgjedhur që këtë emision ta kalojmë së bashku duke u përgjigjur në pyetjet kryesore të cilat na kanë shoqëruar gjatë kësaj kohe. E të cilat na kanë ardhur edhe në privat, po edhe e, kur jemi takuar me njerëz më agjërues, pothuajse janë pyetjet e e njëjta që bëhen nga agjëruesit. Kështu që pa humbur shumë kohë, po fillojmë me pyetjet që i kemi përzgjedhur, ti ndajmë së bashku me ju për këtë emision. Pyetja e parë, janë pyetje të shumta që vijnë ose që bëhen rreth niyetit për ta xhuruar. Don si duhet me me e bën kur duhet me bonjet, e bën jetë? ë nëse harron me bën jetë ndo diçka apo s'ndo. I kemi këtu dilema, edhe i kemi këtu pyetje të cilat pothuajse ndoshta do të, të pa numër që na bëjnë. Bon. Fillimisht, Allah e pe pejambere Alehi Salatu Selam thot, inne me l'amalu bin nijat, vejprat shpërblehen si pas qëllimit. Të më nuk ka mundësi një vejpr me e dërguna të ka Allahu dhe në botën tjetër pa qëllim. Mi po dhe në anën tjetër, është problem me e vepru një vejpr pa e, pa e posë një qëllim, pa e posë në një njët. Shumë thjeshtë, e mërë qantën, edhe e mënë në kra, edhe njësësh. Kur të pyjtë dy kushkuj, të shkun shkullë. Edhe pse se s ke, ke përmend me kërkan, edhe pse nuk e ke shprehur se unë po shkoj në shkollë, mirë, po vetë përgatitja jote tregon se je të shku në shkollë. Ai tjetri i cili e ka orarin e punës, i merr përgatitjet e punës dhe nisi të me prit autobusin ose nisi uh, me makinë të vetën. Nëse e pyet dikush ku i të shkon punë, do të thotë ka vendosur se më shkon punë. Edhe pse nuk e ka shpreh, nuk e ka shpreh kur. Kështu që edhe veprat që i bëjmë në punë, i badetet e fesë, uh, ë i çosëm në ibadetit, nuk ka mundësi me bëk panjet. Për shembull kur merr avdes dikush, A ka mundsi me marr dikush avdes edhe me thon s'di pse po marr? Mirë, por nëse e pyet pse po marr avdes, u fal më. Apo ai tjetri zgjohet si fer ose Elena si e lën alarmin për muçum si fer. E thu pse po bën këtë? Do më xhiru nesër. Do më çkjo është njëti. Kur zemra e besimtarit e ndin një punë që do me bë, edhe i çoset asaj pune, çkjo është njëti. Po merr avdes për me fol namazin edhe pse nuk e shqiptan me gojë, sa so kur për probleme për arsye se kjo është njëti që e banë për me me folë namazin. Bjen me njetë muqunë si firë, ose Elena lenë alarmi si sifër, ose quëtë sifër, ose nuk quëtë heshë, mirë po ka në gjumë që muqunë sifër, ose, si ose me agjëru në isër, që kjo është njeti. Që kjo është njeti. Që që në ka nevoj me kompliku këtu. A duhet me thonë natën, a duhet me thonë para se me ronë gjumë, a në si fyr, a më sabojt, a para sabojt. Jo, dhe me thonë, mjaftonë, që zemrën tone, me posë, të ditur se unë nesër kam agjëru. Nëse bjen me çet bindje ose nëse bjen me bindje se kam uqun sifër, ose nëse quhesh syfer për magjur nesër, çka është njëti. A shqipton me gojë ose shqipton me gojë, kjo nuk ka shumë problem pastaj. Disa dietar e kanë përmendur që shqiptimi me gojë pastaj është për mi largu dilemat. Po kanë një herë shqiptimi me gojë çka kanë dilemë apo si të thotë, kjo është njëti. Pastaj shumica e dietarëve kanë përmendur që i mjafton besimtarit një jetë në Ramazan. Domthon natën e parë, kur hyjmë në Ramazan, e bën jetë që unë do të majhur Ramazan. Edhe më nuk ka nevojë më e përsërit një jetë. Çdo natë. Pas nëse është kaput. Për shembull, Allahu na di kan e kap ndonjë somundi që detyrohet me prish xhelimin, e prish një ditë, dy, tre. Ose grot kur i kanë ditët e tyre që duhet me prish xhelimin e ndërprerin. Ose dikush në udhtim është edhe e prish xhelimin sepse e ka të lejuar me prish xhelimin. Tash kur kur ta rifillon xhelimin duhet me bën një e ri. Pse? Për arsye se një e parë ka shkputur. Njetën e parë e ka shkput, e këtu do të më përteni të një xherin. Por ndryshe, nëse e ka bën fillë njetën fillim të Ramazanit, më xheru Ramazanin. Edhe nuk i ka ndodhur diçka me shkput Ramazanin deri në fund të Ramazanit kë e ka njetë. Mirë, pastaj kur është koha e e njetit. Koha e njetit thamë më herët është në fillim të Ramazanit. Ose e ban para se më të cilë sabaj. Njetin e ban para se më të cilë sabaj gjatë natës. Po nëse e ban mëromje, ose nëse në mbrëmje kur bjen me flajt, bjen me njëtë që nesër ka majhur, a ma me ma thonë është mjaftu shumë. Mirë, pas taj disa thonë, a me bo njëtë ditën e sëdit, a ditën e nesërit, pa a gjurej. Do njënë edhe këtu dilema, e këtë dileme ka shkaktu shka, shqiptimi njëtët me gujë. Edhe dikush ka thon, po e bajnë jetë me agjëru ditën e nesër. Ky po e bajnë jetë me agjëru ditën e sotit, sa ras kemi dal nesër. Ky ti jo u bon nesër. E kështu që për mi largu këtë dilemë, se thot as nesër as sot. Çohet sefer që prej s'oboj deri në akşam me u A do qri? Dash turisat dash turisën pa ka pak ko, ko dallim këtu edhe diferencë. Pastaj pjesa e fundit e pyetës thotë nëse harron me bonjet. Nëse harron me bonjet me gojë s'është problem. Amba nëse ka ro me flight, tu mos tu mos e ditë se është Ramazan ose duhet me axhur nesër. Atë kur se ka bonjet. Do që nuk e ka bonjet e konsiderohet që nuk e ka bën, nuk e ka bën jetën hiç me zemër. A nëse me zemër e ka bën jetë, për shembull ka rome flet që unë kam uçun sefer, me hangur sefer edhe me agjronis. Me ka orë sefiris ka shumë të mosju. Zhjuh. U zgjon sabah, kur zgjon sabah, ka hes ku është fyrit. Do të çështën e çojmë vonë jetë, u kryen jetën e ka bën herët. Jetën e ka bën kur ka rome flet, ka rome jetë që ka me agjëru e të nesërmën edhe kaç mjafton. Kështu që, që nuk ka nevojë shumë me i kompleku me, me i kompleku këtu çështjet e jetës besoj që u boni së qarem dhe i redikon i gjitha këtyre dilemave dhe problematike. Mirë, pyqja e dytë sot, unë agjeraj, por lodhëm shumë, më dhëm koka, a me lejohet mos agjeraj, me prishë. Vallohi, agjerimi shëqërohet me, me disa lodhi, me disa blokështi. Masane, nësa agjerimi, gjatë gjatë agjerimit nuk ndjenë ori njeri ose etje, atërë sikur kur mos më agjeru është edhe nëse nuk i dhem kryt kapake, nëse nëse nuk e ndin agjerimin, do të thonë ai do të sikur mos më agjëru. E për ata agjerimi, Allah e kalon këtë formë agjerimin që besimtarin që agjeron me privu gjatë ditës për ujit dhe për ushimit dy gjërave për, të cilat ka nevojë elementare njeriu, jo, që me ndi nevojën për të. E tash kur e ndin nevojën për të, a un kam nevojë me hangër po s'ha, kam nevojë me pi po s'pi, pse s'pi? Sepse Allahu më ka urrënu Mirë, po më dhëmë koka, sot. Pse po më dhëmë koka? O Allah vërë, jam agjerush. E, do më të usha agjerush. E kështu që, e, nëse shëshruhet me dhimbje të leta, nëse shëshruhet me uri të let, edhe kam u shëshru pa tjetër. Si do fillimi. Mirë, po kërë nuk është arsujme për isha gjërimi. Nuk është arsujme për isha gjërimi, sepse, e, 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 kur, e trupi nuk merë rëshqim gjatë gjithë ditës, normal që dhe koka fillan me dhimbje ose dikush do shta ka kriju vashmëri dhe ndaj kafeve, ose qajt, ose në një pije tjetër, kur s'pen gjatë ditës, normal që mund të të midhin kuka mirë, po këtu janë të përbalushme. Edhe nuk duhet mu dorzu ka shletë, edhe nuk duhet me vlerësu ka që pusht agjerimin. Agjerimi ju nuk është veç mu u largu prej pre grënës edhe pipijes. Agjerimi është ma largë se kaqë. Agjerimi ju është fillimisht me e kinoqë Allahun e lartësuar. Me kinoqë Allahun. Me thonë Allahun të për ty që ka Ah, për me qufja në tonë në vend, që unë i la dhe senë, që po me lypë trupi, po më dhem koka për që të u që i kom la mirë, po që, unë e përvala i këtu. E du më thonë, para se me shikua gjërimin, se a gjërimin është mu largun nga ngrënja dhe pia, e shikojmë sa e është urdhër prej Allahot. Unë me këto e adhërëj Allahot, i në nështërë Allahot, e dëshmoj në nështërimin tem dhe Allahot, e dëshmoj se unë jam rëbi tina, dhe po e qaj në vend urdhën në Allahot pastaj lecohet, lecohet gjithçka. Ka mundsi në fillim me qenë pak më i vështirë, më i rëndë të para, mirë po, pastaj adaptohet në një. një. Po as në sa është ndonjë dhimbje e pa përballueshme, ose shumë e rëndë. Dhimbje e të tmerrshme, atëherë mund të të llogaritë edhe kje, si si domthon se smundje edhe më u uprish agjërimi për shkak të saj mirë po kjo domethënë është te personat e rrallë dhe rrallë ndodh dikujt më on do një dhimbje e, e kokës Ö, ose deri gati deri në Alivanosje për shkak të xherimit. nëse vjen deri në çet gjendje, po do të thonë e prisha xherimi mirë, po jo, po pse më dhëm kuka pak, jo pse më, më, më lirojn zorrat ose lukthi zbrazët e ndi urinë për Thonë do të më ndi këtu, do të më ndi urinë edhe ecjen, edhe lodh do të më ndi gjatë xherimit. Për arsye sa xherimi për shtakaur, mirë po është lodhje, është uri, është etje e Nuk është e papërballueshme, sa Allah nuk e ngarkon në robën me çka ë është e papërballueshme. Mirë. Pastaj kalojmë te një pyetje tjetër, thotë ë do të thonë e kom ë hartu vetë pyetjen unë. Do thonë sepse vijnë pyetje të shumë shumta rreth ineksioneve. Shumë pyetje. A e prish ineksioni, kam e marr në ineksis, kam e marr, jam lodh, jam lodh, tableta pa tableta. Kryesorja. aje e e prish xhirimin? Çe përmendën dietarët me konsensus. Domthon të gjithë dietarët e thonë një zëri është ushqimi, pija edhe kontakti intim me bashkëshortëve. Edhe gjithçka që është në kuptimin e tyre. Domthon gjithçka që është në kuptimin e ushqimit, gjithçka që është në kuptimin e pijes edhe gjithçka që është në kuptimin e kontaktit intim me gruan. E prishin atë. Mirë, jashtë këtyre i shohim domthon gjërat ose elementet të, të cilat na shfaqën. Se a e marrin kuptimin e ushqimit dhe pijes apo nuk e marrin. Tash ineksionet. Eleksionit janë të ndryshme. Tabletat nuk lejohet, do të thonë, sepse çka shka shkon në fyt, nga fytit e poshtë në lok, ë, do të thonë, çoft tablet, çoft ndonjë sirop, diçka e prisha që ne e dihet. Mirë po, nëse mjekohemi përmes muskujve ose përmes venave. E, do të thonë normal që bëhen këto përmes shiringa ose përmes injeksionit. E këtu janë dy lloje. Injeksione të cilat përmbajnë lëndë ushqyese. Edhe injeksione të cilat përmbajnë vetëm lëndë mjekuese do më thonë të cilat e, janë e, antibiotik, e luftojnë ndo një, ndo mikrob, e, e, luftojnë ndo një plog, do më thonë për me shuru ndo një plog, e, për me qëtësu ndo një dhimbje, do më thonë këtu janë injekcionet të cilat përmbojnë lëndë mjekuse dhe jo ushqyse. Këtu nuk e prishin agjerimin në asë një formë. Ndërsa, gjdo injekcion tjetër që përbojnë lëndë ushqyse, e prish agjërimin, sepse është kuptimin e ushqimit. Për shembull infuzionet. Njeriu mund të jetojë me vetëm me infuzione, sa so sa so njerëz jetojnë pa ushqime, edhe pa ujë, përmes infuzionit, domthonë për është ushqim. Pastaj <coughs> injeksionet të cilat përmbojnë vitamina. E vitamina është lëndë ushqyese. Për ata shumica e holumtuza bashkëkor dietar bashkëkor thënë se injeksionet të cilat përmbojnë vitamina e prishin agjërimin sepse janë në kuptim të ushqimit edhe e marrin në rolin e ushqimit edhe të pijes. Kjo është sa i përket ineksionit. Dërsa ineksionit që janë qofshin e, që ipën në, në, në muskuj, qofshin që ipën në vena, edhe nuk përmbojnë lond ushqyse, e tasha përmbojnë lond ushqyse, nuk përmbojnë në ju të gjithë edhi, mirë po e pysi mjekut. Në anë që të ineksion që po e marrune, a është vetëm i loq për mu mjeku, apo ka dhe e, materi ushqyse, lond ushqyse në Nëse dhe të, të ka dhe lond atëherë, e prishim agjerimin me to. Nëse thot s'ka lëndë ndushyse, atëherë se prishim agjërinë. Thjesht thot. Mirë, nëse ka lëndë ndushyse, i themi mjekut, a ban me shty mjekimin për mallën? A ban për mas iftarit? Nëse mjeku shes që është rrezik, nëse vanohet mjekimi, do thotë jo, duhet më marr tash, se iftari është larg, edhe nëse iftar, e vanon deri në iftar, të kesh thosur gjendë kështu atëherë Nëse mjeku thot po, nuk është problem edhe nëse e vanojm pak mjekimin, nëse e marr mas atëherë lom mas e marrim edhe nuk i marrim gjatë ditës që mos më prish agjërimi. Mirë. Kalojm tani pyetje tjetër. Do të kam problem me vje, me veshkat. Mjeku më thot duhet të pi ujë shpesh. A më lejohet me prish agjërimin ose mos majo? Sa i përket probleme për shëndetësore, është gabim nëse hoxha i cili nuk e nje fushën e, e, e mjekësis, me dhonë përgjigje dhe me dhonë fetfa në kryen vitë. Mirë, po këto fetfa dhe këto përgjigje, duhet me i dhonë hoxha këtë do mon, ne në këtë rast, duke unë dihuan nga mjekët. Një dhe i themi pacientit, pyte mjekun, i cili mjeku është besimtar, edhe e dinë rënsi në agjerimit, sepse mund të me qenë mjeku ju besimtar, ose ju praktiku si fesë dhe agjerimin e zenë në bishkat letë, edhe për në do një problem ose komplikim shumë të thjeshtë të të mësa gjëra. Nërsa i cili e dinë rënsi në agjerimit, edhe e dinë që agjerimi është i përbalushe me qatë problem dhe komplikim që e kojë, dhe të tjo, agjëra, se nuk është shumë problem nuk është shumë seriozë E kështu që nëse mjeku është në besimtar, edhe e vlerëson agjerimin, e që që ka vlerën e vetë, e vlerëson problemin edhe komplikimin edhe smundin që e ka personi, edhe vlerëson që agjerimi me këtë smundi është i papur alushë. Atëherë dë gjëjë mjeku. Edhe hoqës nuk i mbejtë e tjetër, pos me dhonë fetëfan të cëllën e, si pas vlerësimit të mjeku. Mirë, nëse kë mjek, që është fetar, thotë se me qëtë problem shëndetsor, agjerimi përbalot, atëherë agjeron. Edhe hoxha i thotë do të më agjeron. Mënë kështu janë problemet shëndetsore. Do mënë qofshin të fërëmordjes, qofshin të veshkave, qofshin të smundet të sheqerit, qofshin tensionet, gjitha këto, do të më konsultu me mjekun, pastaj, taj hoqja në bas të vlerësimit mjeku të jetë Edhe jetë përgjishin për... E këtu veshkan të këtë rast, veshkat janë serioze. Dije, do më thonë, do më nuk është problemi lejtë. Sydomos, të më thonë kur shfoqen gurët e e të pezmatimet të të njashmi me të, ato dojn ujtë, vazh, vazhdimisht dojn ujtë. E ta është mjeku, besimtar, i, nëse i thotë se këto vej, me këto vejshka nuk më nëshme përvalua gjërimin. Atër i thejë më sa gjeron. Po, kur të shërohen vejshka të në isha Allah, nëse dënë Allahu, ose kur të shkurtuve dita që bëhët ma e shku, shkurtë, dhe vejshka të pastaj e përbalojnë që atë ku përmajgjuru, atër a Mirë, nëse mjeku thot problemin që e ke në veshka, me të mundësh me përballu agjerimin, atëherë agjeron. Mirë, e kemi edhe një pyetje të fundit, edhe për përmbyllje me këtë, Thot fyrjet, fjalët e pahishme, shpifja, borta e fjalëve, ai prishin agjerimin. Ë, të gjitha këto nuk janë të mira. Për ata dhe janë përmbledh në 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 këtë pyetje. Të mohon fjalët e pamoralshme, fjalët e pahishme, fyrjet, malkimet, E, shorjet, bortja e fjale, përgohimi, të gjitha këto nuk janë të mira jashtë Ramazanit, e lemu në Ramazan. Me i por në Ramazan, duke qenë agjërushën bësimtari, duke qenë shejtoni i lidhën, duke qenë se izbutët zemra, duke qenë se botë më i butë, edhe afrohet ma letë ofërtë mirës, largohet ma letë nga e keqja, e komat letë mu largu për këtyrën. E tash sikur po dëmë të thon pyetësi, nëse haxhurusi nuk largohet prej shpifjeve, prej borgjes së fialës, prej sharjeve në Ramazan, kur kam u larguar. E kështu që me këtu që u përmendën këtu nuk e prish haxhurimin. Vetëm se e damkos shumë, edhe ndoshta nuk i mbetet për haxhurimin tina, shpërblimin pas që e kryen obligimin. Sepse ne e kur i krym adhurimin ndaj Allahut, i kemi dy të mira. Tpara në e krym e krym obligimin, Allahu na ka obliguar me me haxhurua xhurën. E dyta, shpërblimet. E dikonj nga obligimet nuk përfiton tjetër pos që e kryin borgji që e kondaj Allahot, po nuk mërsh problem për të. E personi t'il, nëse në, në agjerim, nëse agjerimi nuk e edukon, për ato për, për jambira Alehi Salasa me ka përmen, thët, i cili nuk e len shpifje, nuk e len rrenën, gënjeshtën, edhe të veprurit me ta, Allah nuk ka nevoj që a me, me qëndru pa hangur dhe pa pinë në mazan. Mon, nuk është qëllimi këtu që për i thët për jambira Alehi Salasa me këti personi mos agjera. po, për deri sa ju të agjeru, kur, pëse s'pilen këtu, kur do milon këtu nëse silen që don nëse ti e largu për hajes edhe për pijes halal që është, por hirta Allahut, pse nuk largohuash për shpifjes, Pse nuk largohuash për Iranës? Pse nuk largohuash për fiolet pa moralsh me për bojë bordjes së fjalve? Duke qenë se janë ndaluar me këtu, ti e ndaluar për disa gjërave të lejueme, e s'po ndalosh për gjërave që janë të ndaluar? Kjo domoshta ja po injtë domon. Nëse në Ramazan ne edukojmë veten, nuk edukojmë egon tonë dhe nefsin tonë që më i largu këtu për vetes kur, kur i i largu Pastaj pejgamberi alayhi salatu wasallam mos harrojmë se thot, ka disa agjërues të cilët prej agjërimit të tyre nuk përfitojnë asgjë tjetër pos hetës së dhauris. Do mos kanë shpërblim që përmendëm më herët. E kryjnë oblige, do mos dalin ditën e gjykimit, e kanë kryer agjërimin. Mirë po, a ka shpërblim për agjërimin? S'ka. Për arsye se nuk kanë agjëruar me zemër, nuk kanë agjëruar me gjumë, nuk kanë agjëruar me, me, sy, nuk kanë agjëruar me, me kret gjumtyrë të trupit. E për ata domthon, kanë ardhë, dhe vonë janë përmenë në pyjti këtë gjëra, të cilat janë të pahishme për besimtarin, janë të ndaluara dhe jashtë Ramazani, po në Ramazan janë edhe më të shumtuara, e në Ramazan duhet më mundu besimtari me hje këtë vejse dhe më largu edhe më liru pritjurje.